kampi i protestuesve në Jerevan të Armenisë tashmë shumë më i vogël. Portërinjt po insistojnë se do të vazhdojnë të bllokojnë bulevardin Bagramian, derisa qeveria të shfuqizojë vendimin për shtrejtimin e çmimit të rrymës për 16%. Natën e kaluar është zgjedhur leadershipi i ri i protestës, përderisa organizatorët e parë të saj tashmë kanë hequr dorë nga protesta. Në muajin e kaluar, në protestat në Jerevan morën pjesë rreth 15 deri 20 mijë njerëz. Qeveria ka njoftuar se përmes një auditimi do të bëhet e qartë nëse rritja e çmimit të rrymës është e drejtë. Në Sarajevë, qytetarët nga tre grupet etnike kanë vizituar galerinë e cila i dedikohet gjenocidit në Srebrenicë, ngjarjes më të rëndë në Evropë që prej luftës së dytë botërore, ku forcat serbe vranë më shumë se 8000 burra dhe djem boshnjak. Muslimanët boshnjak, kroatët katolik dhe serbët ortodoks nga 13 komuna nga i gjithë vendi kanë vizituar galerinë e titulluar 11 korrekt 1995, që është pjesë e projektit të agjencisë ndërkombëtare të SBA-ve. Ne kemi nevojë të dimë, e cila synon mirë kuptimin reciprok dhe pajtimin. Jo shumë larg Kirkukut, qytetit irakian të pasur me naftë, këta njerëz janë duke u përgatitur për luftë. Ata janë turkomen, një komunitet shiit i cili është vendosur nga shtëpitë e tyre për shkak të militantëve të Shtetit Islamik. Rreth një muaj më parë, një klerik shiit u ka bërë thirrje atyre që të përgatiten për të luftuar sërish. Kur ata të trajnohen, puna e tyre do të jetë që të ndihmojnë në ndalimin e avancimit të mëtejm të militantëve dhe eventualisht edhe rikthimin e territoreve të humbura. Qeveria japoneze i ka dhuruar Afganistanit 140 kamion dhe makineri të tjera të rënda. Këto makineri do të përdoren kryesisht për të pastruar rrugët gjatë dimrit. Ishin këto videolajmet e Radios Evropa e Lirë.